بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وتسليما كثيرا. فلمش فندريمت متسنجرت أبسلوتا يتكون مدريس الله جل شانه إتسلنا كبات داشر إيمان إسلام قرآن نكاز بكون نزيم دشبرت أطام شو مسلام صلوات من محمد عليه الصلاة والسلام بفاميلة نتي تداشر مشوقت تي بسنك dhe me gjitha ata të cilët e ndjekin, e përcjellin mësimet, porositë, mesazhet e kësaj feje deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, ndërmjet pranishëm, vazhdojmë na me ligjëratën e dytë të seminarit me moto që të jemi më të devotshëm, më të denjë. Besoj që jeni të njoftuar me titullin e dersit apo ligjëratës së dytë, e cila është emërtuar dhe ka zënafillën burimin nga një fjale një djetarit të famshëm, Abdullah ibn Mubarak, Allah i mëshiroft, konsiderohet një nga tabit tabinëve, i cili ka takuar tabinët e mëdhenjë. Këtë fjale ka thënë, e cila është me peshë dhe me vlerë të madhe, nahnu ila kethirin minel edep, ahve gjumina ila kethirin minel ilm, që dhëmë për pak edukat, jemi më të nevojshëm, sësa për shumë diturit dhe informata. Është një realitet, është diçka e sakë dhe e vërtet, sidomos në kohën tonë aktuale, ku po thuj se ka dominu ana materiale në çdo skep, në çdo vend, njerëzit kanë ikë me të madhe, janë largu nga disiplina, edukata dhe sjellja. Sikur se janë mjaftuar me informata dhe me dituri, kështu që kjo e ka dërgu në qërsokak, dhe ka rreziku këtë personin, individin, edhe nuk ka dalë informuar. Edhe jo rastësisht, si pasojë e kësaj, goditet me smundje të rrezikshme. Njeriu përpos vetëm mjafton me informata të bollëshme, ndoshta strëngakuar, duke mos e pajisur me virtyte dhe morale, kjo e dërgon tek vetpëlqimi i vetës, mendjemadhësia e vetës. A? E nëse ja bashkangjit me paralele dhe morale dhe si edhe dukatën, që kënë njëri bat i formu, i kompletuar, bat pasyr, bat imash, i urnek dhe model për të tjere. Edukata, para dituris, është një nevoj bile, kohën tonë, kësha me thonë, nevoj akute, dëmos dëshëm, pa tjetër, dëmos. Dhe edukata, mu me thonë edukata është e barabart me dukatin. Edukata, po thuj se korespondon dhe përshtatët me dukat. Ajë cili ka edukat, me të vërtet ka dukat. Ka dukat. Do të mënduna këtë ligjerat, duke përmledhë qka nuk kuptojmë apo koncepti edukatës, pasaj do të cilë me argumentet tekset shëriatike nga Kurani dhe hadithi, profetit në lidhe me edukatën, më pastaj si kanë manifestu edukatën pejgambert Allahut, kërshi Zotit, më pastaj sahabët, kërshi pejgambert a.s. më pastaj nxënësit në raport me mësuesin, e kështu me radhë, pastaj dhe llojet e edukatës. Edukata është bërthama apo palca e kësaj feje, diçka ku shumica e njerëzve kanë neglizhu. Dhe të edukata nuk është diçka e dytës dorë, anësorë, është thelpsore, është e pandashëm, kur flitet për akide, flitet për normat, flitet për dispozitat, dhe mos je bashkanëzit edhe edukatën. Jo rrasisht, djetartë kam përpilu libra dhe vëllimet të shumëta në kontekst me edukatën. Edukata e të folit, edukata e hajës, e pijës, e fletjes, e shëtitjes, përshëndetjes, e biznisit, edukata hiris në banja, kryrje nevojës, më pas të edukata ka shi zote, manifestimi, falje namazin, jo rasisht që i dërguar e Allah, e ka ndaluar që njëri kur falë namaz, të ngrejë shikimi lartë, se shështë tërbi dhe edukat dhe si edhe ka shi zotit. Imagino me qenë parat dhe një mbretit, dhe një dritorit dhe qefit, edhe kur do më komuniku më atë, edhe të shikimin nuk e përqëndronë, nuk e fokuson paralel më ata, po leviz majtës gjatës. Edhe a e ndjenë e vetën e vetë, kënjëri
nuk të regon fare interesim. Tash, më parsor është para kryusit Allah i madhrua. Edhe ka ndalu që, kër falë namaz, me ngre shikimin, lartë. Së është edukat. Jo rasisht është ndaluar dhe ledzimi Kur'anit në rëku dhe sejtë. Së është veni koshin në nështrimit i përulljes. Nuk do tjetë e udhës dhe rrenit në atë moment me përullje, ti me kënë Kur'an. Po Kur'an është kër i drituar, shtu, i qëndruar para Allah më gjereshamu. Nga edukat është edhe kër qëndrësh para Zotit me vendus dorë dhe djafë, mi dorë në majtë, kër qëndrësh kejnë para Allah më gjereshamu. E kini pa, ta është një para rafrim, va thamë, kur dikush do me qëndru para dë një që është me famë dhe është me pesh, e kini pa disa si qëndrojnë durët poshë edhe djatas mas dorën e djatë mi dorën e majtë. Të regonë se une jam korekt me tyje, jam shumë serios me tyje, une të vlerësoj tyje e kështu në rralë. Është e domosdoshëm. Për një musliman që të ketë edukat në rënd parë me Allahum Gjereshamu, më pastaj me të dërgunë e ti, më pastaj me krijesat, me shoshrien, edhe katër të disa ka shtu, ka thënë edhe me vetën e ti. Edhe me vetën e ti. Bile, gjithë feja Allahot konsiderot edukat. Në gjuhën arabisht edukat i thënë edep. Ma tje dhe poplë jonë her pasere, e përdoj këtë shpreje, nuk ka edep. A? Besoj që në këtu venit e juve përdoj këtë këtë njëri fare, nuk të rëgën edep, nuk të rëgën si edhe edukat. A edukata është me të vërdet, është edhe nga feja, ma dhe gjithë feja është edukat. A edini se dhe mbulimi a brejtet, kur falë namaz është nga edukata, a do t'ishtë e ishme që njëri ju të ngritë të falë namaz i gjve ishë, orle kolic. Andaj, edhe avrejtën, që dhe të thotë, vendet të tërshme, duisht në vylojsh, kur të ngritesh me falë namaz. Marja abdesit është edukat. Pastrimi nga nevoja qofte madhe dhe e vogël, të kjo është edukat. Kjo kërri nevojen, edhe mos pastrosh, nuk është edukat kjo. A? Më pastaj, kur ngritësh që me falë namaz për Allah u Gjereshanu, ju se të mbulosh, po të mbulosh me pekat dhe robat më të mira. Kjo ma tje preferot është mustahab, për të sinë Allah ka thënë Kur'an, ja ben jadim, u bir jadimit. Kur qkojsh në gjami për me falë namaz, mere stolisën më të mira, veshët më të mira, është edukat. Imagino disa njerës, për fatë keq me keqare, thejmi, shko në për darsma, në për ajenja, me teshët më të bukra, vishët, zbukurohet, parfimosët, me palto, me kravat, në gjami, kur shkën atje, me teshët, ne i themi kështu edhe me fjallë, nuk e disë sa do tjetë e uvës me përdora, jërë ma tufë, me teshët më të vjetra, jo i drejtu, jo i disciplinu, a kështë shku në darësëm kështu? Ja, vëse marë të gjithë njerëzë në shofit, po të ishtë para kuna e duke dalëti. Andaj, edukata është me të vërtisht, është një gjithë shumë e vlirë dhe me peshë të madhe. Ma tjetë disa kanë thonë edukata është busullë, orientim, edhe është adresë dhe imash i se cilit nga ne. Disa kanë definu kështu edukatën. Edukata është, kanë thonë disa djetarë, është mbledhja e të gjithë virtyteve të larta morale. Edukata është, ti gumbullosh, ti të bojsh, ti mbledhës, të gjithë virtytet morale matrarë, butësia, modestia, sinceriteti, sidhja, edhe shumë tjera, krej këto nëse grumbullon të këtë një person, kjo është njëri cili posedon edukat. Ndërsa, Ibn Qayyim, Allah i Mëshiroft, ka thonë, edukata njëriju të regon për lumëturin dhe suksesin e ti. Nërsa pa edukata është adres e mos lumëturis. Pase që e gjithë e mire e kësaj botës dhe botës tjetër është tek edukata dhe morale. Njëriju nuk pregohet nga kjo mërsi, vetëm se kur i mungon edukata. Edhe është realitet, ata që kanë edukat, janë njerëzit më të lumëtur, më të rahatshëm. Ata janë shumë kanë komoditet madhë. Ata që s'kanë edukat, nuk janë të ratë, kanë vestisje, janë mërzitëshëm. Edukata në atë kuptimin më të madhë, apo përkufizimin definicionin, do me thonë,
një tërsi e rregullave, normash, uzimesh, të cilët e formojnë individin në shoqëri. Një tërsi, një grumbullimi normave, dispozitave dhe uzimeve, me të cilën e përgatit besimtarin të formohet se ki ka blyt një rol të rëndësishëm në shoqëri. Çka është ajo roli kryesor i neve? Që ta adhurojmë Allahun xhënshan edhe të jena më këmbës në tokë. Mirë, por në mungesë të edukatës nuk mund të dash shumë suksesshëm, dish. Fare. Pa edukat nuk mundesh me dash fare suksesshëm. Rëndësia e kësaj dietar kanë përfiluar libra të shumta. Duke ditë se me vlerë dhe peshë të madhe dietar kanë përfiluar libra të shumta. Libri më i njohur që lidhet është libri Edebul Mufrad, libri që fletë dhe trajton edukatën, edepën e besimtarit. Kjo është libri Imam Bukhariut. Një libri tjetër, Edebet Dunja vë Din, edukata e fejes dhe dunjajës. Pasi për librave që në gjithë Shqipit gjindet është edhe stolisja e kërkimit e diturisë. Ata të cilë kërkojnë dituri dhe mësyn diturisë, du të stolisen me këto edukata. Është autori Sheikh Bekër Ebuzejt. Është libri vogël, mirë po është shumë i pasunum dhe i begatum. A, me që parësi dhe morale duhet, pajisët, armatosët, se cili jam syrin të këtë dituri. Edukata, ka shimë susit. Se si duhet me përshëndet, si duhet me shiku, si e thira ta e thirë me e mërthesh o ti, ama si duhet angrijet zëni. U, të regon, bile ata i kanë parapri edukatës, para se me marë dituri dhe informata. Edukata mund të jetë në disa raste e preferuar, në disa raste është edhe obligim. Edukata ka shi Zotit, është obligim. A, ka shi të dërgojtë Allahu, edhe kjo është obligim. është obligim se cëtë nga neve që jeni a përgjegjët, si kemi familje, kemi evlatë, duke u nisur nga fjallë Allah në Kur'an, ja ju e ledhina aminu, ku e në fusekum u halikum në ara. O, ju që keni besuar, ruani vetën tuaj dhe familjen nga zjarë i gjenemit. Ka thënë Aliu radiallahu, edhe pjesa dërmuse e komendatorve që kanë interpretu këta jetë, ka thënë, e ka për qëllim edukoni edhe mësoni familjen tuaj. Gjatë edukimit dhe mësimit, vetëm se ke mbrojt familjen dhe antarë nga zjarëni. Edukatat mbrojnë. Shikonim vëzën të dashën, edukata është filimja e mburoja për gardhe, kalaja e besimtarit. Ajë cilë e runë edukatën, në automatizëm e runë edhe sunetin. Ajë cilë e runë sunetin, në automatizëm e runë edhe vajgjipin. Ajë cilë e runë vajgjipin, e runë farzin e kështë të mëral. Duke t'i prish shtegat e kësaj gardhet, shetonit të nëton fillim nga farze. A? Ja ju ledhina më në, letët të bëjnë këtuat i shqetan. O e shkënë besuar Allah, ruani. Ruani, a? Mësin djekni hapat e shqetanit. Ska thonë, direkt, hapat njerë. Edhe i fillon nga e shka është më parësore, farzët. Më pastaj, nëse kërë sukses, triumfon, fillon me sunetët. Më pastaj fillon edhe me edukatën apo etikë. Nisa njësë, abe, kjo është farsi jo, nuk është sunet, a, e tash etike, së është rëndësishëm. E nëse të mund, dije se tash ka më balbaqu me sunetin, shumë letë e ka. A edukat është mburoj, a, si mas preventive që mas më afrute, të zhdukja bashkelje sunetit. Edukata fillimisht dhe Allahu Xhereshanu. Kjo është obligim parsor. Me pas edukat ka shi kryusit Allahit madhëruar. Edhe disa për tyve për mina. Për shemëll, një ndërta është që cëdo mësë të namazi, po frasën të namazi që farë edukate, që mësë me ngrej për shemëll që kimi lartë, e tërgum këta, po. Ma pas taj, në rukua në sejtë nuk është edukat me lezu Kur'an. Sa është momenti ku i ullë poshtë. Nuk do tjetë shumë etike në ato në pozicionin edhe statusin ullë me lecu Kur'an. Andaj është ndaluar me lecu Kur'an në rukut e sejtë, vetëm qëndrimin në kam. Pas të hedhe e dorës djath në të maj. Ma pas taj, edukata ndaj të dërguarit Allah, Muhammedet a.s. Edhe këtu manifestohet
në shumë ajete në Kur'an. Ja ju ledhin amenu, la tërfa o asfata kun fa u kasotin e vi. O e që këne besuar Zotin, Allah, mos e mbërin një zanin tuaj mbi zanin e Resulullahit. Për shemë e tash për shumë pytja, abe, Resulullahit nuk është gjaldash. Si ka shansat dikush nga ne, me ngrit zanin mbi zanin e Resulullahit. E djetë akë shtu kanë thamë, nëse ndëkush në mesin tuaj, e citon një adhite për nga merit, edhe ndorin dikush, e ngrin zanin, ma shumë se adhiti, ki ma automatisa me ka ngrin zanin, mbi zanin e Resulullahit. Edukata zero. Jo zero, po ashtë rezik i madhë, se në vazhdim të ajetit përmenë Allah, sa që tëtë, se ka gjasa të asgjësuan vepra duke mos e ditur. Vetëm një ngrit zanin. Dhe zanit Resulullah që nuk është edukat, a rezikon asgjësimin, prishin e veprave. Po imagino disa njerëz jopin përparsi mendimit vetë, opinionit vetë, apo togjës vetë, apo dëni mikut, dëni shokit, dostit përpara Resulullahit. Po dhe kjo ma automatizën nuk uptan se ti asgjësuan vepra. Si ka shansa ti mi dhe përparsi, safi para është Resulullah, më pastaj ti dhe për tjertë. Nuk është edukat, ha? Më pastaj, edhe Imam Buhariu ka përmen në kapitullin e ti ku folë për edukatën, të regon një hadith ku i dërguar e Allah një ditë për ditëve në mesin e shokve, duke mbajt një fjallim. Duke mbajt një fjallim, një beduin, ndurin, thot, kur ka me ndohë kiameti? I dërgur e Allahet, vazhdoj, fjalimin nuk e ndërprejti. Disa shka ishin prëveshëm i thanë, me sa duket nuk e ndëgjoj për nga meri këtë pytësin. Disa tjetë tha, jo e ka ndëgju, po e urejti një gjithë tjilë. Nuk i kishë dëshikë kështu me ndëri. Ma pastaj i dërgur e Allahet, pasi që e përfudoj, tha, cili është pytësi? I thanë, kjo është jasë. Tha, qka ke? Tha, kur ka me ndohë kiameti? Tha, kiameti ka për ndohë, kur do të humbët amaneti. E më pastaj i tha sërish pashtë e pyqe, e kësi do të pa mbaneti, ka thonë kur ti ipit bisi për disa qeshe dhe puna, e cili nuk është meritor. A? Nuk e meriton, do të botë shofer, pa nuk është përbë shofer, mirë po është ka ndoge. Ose, a e cili gudzon me lgudzim, me dhonë fetfa duke qenë prezent, a nuk është kompetent për fetfa, edhe në gjdo fush të jetës, këtu do të botë kiameti. A gjësë si po thu ti më do këtë kiameti ka arkar, a nuk e vërteta? Sa quna të ri japin fetva para duke qenë prezent të hoxha? A disa rëzik është, bile njerëzit më guzimtar për më jafru zërëmi gjenimit janë ata të cilët i paraprin me fetva para aty është janë kompetent. Që sot o të duke ndodhe, i fa. Si do mas, po flasë për qëtë dukurit keqet, mesin të në si komunitet, e kam vërejt, interesant. Nuk lopin guzim e folë për ekonomi, për tregti, për biznes, për inxinjeri, për medicin, me pabe, për qështje fetare, edhe qëfar vullnetit dhe ambicje kanë. A kjo është rëziki maj ma. Hajde, biznise nëse dështon është pasuri. Ma gjithë nëse dështon edhe anën medicine, e tjetje trupore. Qështje shpirtrore është feja. është pyrtje ardhëmëria jote, në gjenet apo në zjarë. Këtu dhe nukon maj frenu, maj përmbajtu. Mirë poja që në munges të edukatës, njerëzit marrin kësi guxime. Po, andaj, në këtë fund të hadithet, thot Resulullah, kë Imam Buhariu, thot se nuk lejo është, nuk është etike dhe edukat, të ndëpredhësh forcin. Po, da, du të me pritej në fund. Ose të pakten, du të me marr leje. Sot përshama, flet dikush, abe, jo që ndërhyn, asë nuk e pyyt. Munges e madhe edukatës. Më pastaj, ka dhe argumentet të shumë ta, të cëtë flasin se njerëzit apo krejcat më të mirë që kanë manifestu edukatën ka shi Zotit ja, pejgambert Allahut. Pejgambert Allahut e ta bësë mirëti. Andaj ne kemi dhe shembë dhe yrdeki kena. Ata shikone, do të cidhi, vetëm disa argumente, se si për nga mërë të Allahot, kanë manifestu, kanë edukatën më të madhe, karshi Allahot më dhëruar. Shembë dhe në partë të cidhi, me Isën a.s.
kur Allah ona ditën e kiametit ka për të thënë, a ente kurte li nasi i të khiduni vë ummi ilahin, Allah i thot i drejtuat ja Isa, a ti kive që i thave pasardze, apo a i tharve tu se une dhe nëna ime janë dy zotra, që të pyte më në pashtu neve, ndoshta jo me këtë çet kontekst. Ama forma kësaj pyetje, shumica prej neve e ki pasje përgjigjen duke mos pas fare edukat. Jo. Isa alayhis salam nuk tha kështu. Interesant, çfarë edukate? Çka tha? I tha Isa alayhis salam nuk tha, jo se kam thënë. Përkundërzi tha, in kuntu qultu faqat alinta. O zot, nëse kam thënë gjë të tillë, ti e di më së miri. Se ti asnjë sen nuk më shehet. Se ka thonë, jo, nuk e thash, unë e maj, pa edukaci, thotë zotët ashtu, që është fara edukate, po nëse kam thonë o zotë një gjithë të tilë, ti vetëm se e di këta, kështu është edukata dhe disciplina maj malë. Ibrahimi a.s. shikone se si e tërgon edukatët më të lartë, ka shë Allah më madhuruar. E ledhi khalakani, thohë e jedin, Allah është e cili më ka kryu mu, edhaj më orienton dhe më uzonë. Ma pasaj thot, walledhi hua ju të imuni u eskin. Allah është ajë cili, me u shend, edhe thot, edhe kur të sëmurëm unë, Allah u më shëran. Nuk tha Allah i kur të më sëmurën mua, se nuk është edukat, Allah i më ka sëmurën. A? Këshore? Njëri ju ka gjasa, me thonë një gjë, një koncept përbashkët, mi pa fjallët mi zgjev. A? Edhe pse na e dina qdo sen, vjen me dyturin e Zotit, po nuk dhe tjetë e shumë tërbi dhe dukat e sjetë, me thonë, Allah është ajtë cilë më smunë, në mua dhe më shnosh. Jo, edhe thotë, autorit thotë, se Ibrahim e lesenë në Kuran, jam vejsh, ja atribojë smundjen nga una, unë kërë të sëmurën, dërsa shërimin, ja atribojë Allah o gjeleshanë. Jo, sikur se ndollë të njerëzit më të këqih, në fëtyrë të tokës, sikur se faraoni, shka tha? Jo, kjo që këtë pushtet, që ka këzoj, është nga dituri hejme. Janë disa njerës këqijat, belat, zezat, i atribojnë fakturën Allahu Gjeleshanu. A i ma qojnë mi kokta, a i më sprovojnë mua, a i ma more vladin, a i nuk me jepë sukses dhe fakt në fakt. Të mirën, a, unë jam jeshtër, unë jam jaft, unë e kam dherë shumë, qka? Kam dherë shumë mund. Po nuk ka ashtu e vërtet. Nuk ka. Na themi gjithë mund, duhet me mi marë të gjithë faktorët shkacet, edhe në fund duke mi janë bështetë Allahu Gjeleshanu. Edhe kjo është edukata e më e madhe. Edhe pse këdo në mundin tarë? Nuk i disë se ndoshtë Allahu nuk t'jep sukses? Ju dina të rastin, në ashtë pak nësi qesharake, pa është e vërtet, se si në stradini e rastin me grujnë e vetë. Kërë dur nga shtëpia në stradini dhe i tha grujës vetë, gruja pyti, ku e duke shku u burë, jam duke shku në AR me mledhë frytin, bereqetin që e kam punu, thot gruja e menë që me dukat, inshallah Zoti ka dhanë bereqet, ka leshu fryt dhe bereqet. Qfarë bë inshallah? Thonë e kam punu, e kam bëjë smetin, i kam marrë shkacet, 2 muj, 3 muj, kam lavru e kështu mëra, edhe e tha gruja e menë që mirë të i ke punu, mirë po, duhet me më bështet e dukat, inshallah Allah ishtë në bereqet. Edhe kjo nuk e ndëgjoj, shkoj, e ku shkoj atje të këvendi, kure pa, shka, kure pa ba që ndarëm, ne themi shkrum, si i thonë jo. A farë, kur gjohë, nuk ishte. Edhe u këthi kë shtëpia me dy duart nga blapa, edhe që është shenë pendimi me keqardhe. Edhe ecke rrugës e gruja ime që loj unë e dështova. Edhe ecke dhe bisedoj këto fjada, mendën e vetë. Kur afru të shtëpia vetë, kur e trukitit e gdera, këta dera, ta është apetinit, këta dera tonë që janë bashkore me ato, me ato që janë si formë në shpionit, të kësynit shikon, e dur gruja për shikon, tha kush është të gdera, tha inshallah burjot e gruja, inshallah burjot. E këptut? Ta shpilloj me dushu të vetja. Ama mërë mësim, dojë mos mja bosh se bejpët, që ka qëtë, pa dhe me li. Edukat është, nuk o si e në leto dhe, është proces i rëndë. Shumë leto është me mërë informata dhe duri. Edukat është e rëndë. A di kure i përnjohëm? Bile edukat është artë në veti, mjështri në veti. I në gjënë si ati mjështet i cili gdhendë. Kure gdhendë dëni, dëni figurë, më notë maksimalishtë, kujdesin më të madhë, në 4 anët, me imëcin më plotë, shka që të faktor të jashtë të më së të ndikojë, dheri sa dale, nuk alet. A? K
që bile në gjona lëma mirë, i gjonë si kurse aja toka që do me mirë një farë mrena. E mbulon, do të me mbulu mirë, do të me lavru mirë, do të me prashit mirë, për me dalë fryti i mirë. Edhe edukatën shumë do të me investu, vëllezër e dashur. A në të kaluarën, shumë kanë investu tek fëmijët. Shumë, sa a bëtë më s'flasme, qëfar edukatë kanë të regu, ka shi për nga mërtë Allahot. Shikoni sahabët, qëfar edukatë, se kështë është, në të regu e Ibrahim në Senan, po dhe për nga mërtë Allahot, të gjithë për nga mërtë Allahot kanë të regu këtë edukatë ka shi Allahot, gjërëshan. Të gjithë për nga mërtë Allahot. Edhe për nga mërtë jo, kur ka shku në ha, në miraq, dhe ka ba farzë Allahu namazin, kur shkëti të këposht në disa ka të qirë dhe ka taku disa pengamere, ka taku Musoj në nësëram. Musoj thëtë, ja Muhammed, qëka të rëdhruj Allahu, tha ma bo një obligim për umetit tim me falë namazin. Sa namazë? Tha 50 namazin dhe ditë. Tha këdheu të këzoti, se unë kam përvoj të madhe eksperiencë me shoqëri dhe gjematin tim, s'ka mund me përbalu, shko kërkote Allah që më të lecu, shko në i dërgurë Allah, Allah e zbret ma pak, pas të sërish këthejt e Musa, dhe sërish këthejo, dhe i sa i thot, Muhammedi a.s. dhe, ja, thot, më vjen turp, që të kërkoj, pas e që, e vëndos me 5 namaze, edukat, po sahabët, o, sahabët që edukat, e kanë pyt mingën e Rasulullah të Abazin, që ka qenë me vjetë me vjetë, i kanë thonë, a ti i maj madhë, a për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Thot, i dërguar i Allah të shumë maj madhë se une, edhe pse une kam linë për paratina. Së është edukat me thonë, une maj madhë se për nga meri. Une jam maj menë qëmë se baba. Une kam dituri më shumë se ogja. Ogja po, i me këti, për une jam bërë doktorë të shumë. Une master, dërmëra, përini, dërmëra. Pa sa është edukat, se fillimin hapa të kim supja ti mësuzit të këmë këtebi, apo prej babës, apo prej edukatorit. Kështë dhe, dërguri Allah të është mëj malë se mune, edhe pësë në kam një përparatina. Thot e nëse bë maliki, qëfar edukat kam pas sahabët, ka shë e Resulullah, kur të kiqen të dira për nga mejtë, të kiqen me thonjët, jo me dur, me thonjë, që mës të abezdisin për nga mejtë. Au, qëfar ed vitet e vëndshëm, në Medine, para se të përfundoj kjo periudhe Osmanlive, në Medine, ku është aja kurulla që ka kalu trenin nga Istanbulin në Medine, ka nda ato autoritetet e lartë Osmanlive, që kur të futët më treni të afur në Medine, para qytetet të Medines rësate në Medine, t'ja nalin zhurmën e trenin që më stasë qëtësojnë varin në Resulullahin. O, sot nga di që shqetsojme për nga merin, duke mos e praktiku sunetit, është për filmi, nuk dojnë me një fare, këshirë që farë edukatë, këshirë sahabët, pa. Jo rasisht, duke njës nga kjo, edhe gjeneratat në të kaluan fëmit, prindrit dhe sultanat, fëmit e vetë i kanë durzuar tek edukatorë, se pa edukatë nuk vlenë, vlesetarë, t'jemi të bindur, për e sot jemi dëshmitar këtë, munges e edukatës, turbulencët në laja, nuk ka progres, s'ka prosperitet, s'ka ardhë marit shëndosh, sa do. E i ka ndurzu për para tek edukator, pa tjetër me avon, edukator në atë ko kanë qenë mësust, se orësot që ne i dërgojmi tek fëshnjohja, mi pa thërët kaluar, një hoqë që ka qenë institut në veti, enciklopedin në veti, mësus, edukator, profesor, enciklopedin ka qenë, edhe ka rraset të shumëta. Sultan Fatiju i ka pas tre edukatorë. Njani ka pas i cili i ka mësu fejën, qëjtë i ka mësu trenimet fizike, ushtarake për modheq, ka mësu gjuhën, dë mos, pa edukat s'ka. Harun Rashidi që ashtu, një rras për e rraset që e tregojnë se një sultan gjenit vetë e ka dërguat të një edukatorë. A ma qështë edukat madhe, suhan Allah. Kërë ka dërguat tje, edhe ajmë edukatorja se kohës e ka morë këtë djarën sultanit e ka ditë, së është djarën sultanit, si kur ta është djarën dhe një pushtetarit marë, edhe ka marë. Edhe gjatë periudës procesit 3 vite 4, nuk i di se ka zgataja shkolla me karakter edukativ, thuët se zdi sër e ka rej dhe e ka godit edukatori djarën e sultanit, edhe ka rej e ka godit pa faj, që e thejme në gjurën e përket, bigajri hak. Se me faj, po pa faj me rej? Dhe këtë gjale,
Spogu za me dhonë babës. Ha? Ju nuk e dinë e ma veti këto pleshtë e dinë. To akume i kanë të freskëta, që kure kare mësu si s'ka guzu, djali mi kalzu babës. Pse dhe baba kasta i kare. Pse? Po të kare se ki bote një fajnë. Ta kanë dorëzu të edukatore. Sot e kundër ta. Sot me gabu qot baba që ashtë me mend të fëmijës shkon kacafitet me mësusin. Imagino që farku e kartë. Në atë kohë kërë ka rejtë, më shumë se 2 e 3, sa gozu djali me shku të baba sultani. Si do koftë, kërë ka përfunduat shkollën, ka vazhdu jetëa, dhejtë e së shtritë, i ndronë jetë baba këti djalit sultani. Kërë i ndronë jetë, e të rashikon postën djali. Kërë të rashikon postën djali, minjerë, ku i shkojnë minjerë këti nga djali të rikje batë kërëtarë? Kë ka keqë, ka e minjerë? Minjerë, e thila ato që i ka elektoratin, ato arsenalin, apër, shumë në dëgjohë. Shkohën kërkojmë në një hoqë, filani dhe filani, sjedmani të une. Sjedmani edhe sjedin. Kore sjedin, thot, am një kush jam une, kështirit kështë nuk e një, thot, jo, nuk një kush je. Nuk om një, ta është kam e të rëguti, ta është i qërumi dhe e sove. A këtu të pra disa vite, kam djek mësime të këti, edhe kam djek disa vite, edhe më kërej një, dyar apo trer pa faj. Kam reja, dhe pa faj, po po, i maj men edhe nuk jaroj, edhe ta është kam orë një qërru e sove, pëse në kërej? Tha ta e mon men po, a jam pikrisht? Tha po po ti e pikrisht, këta po pikrisht unë jam, edhe të kam rej vërtet pa faj. A di pse të kam rej? Ndë gjoni edukata, nuk hojnë ogja vizionar lërë pomës, tha të kam rej, nga se kam ditë se ti, ti kemi të rashuku posën dhe babës, e kam ditë kështu 100%, se së mund dykosh, ti kemi, edhe qka të trej ty pa faj, të shqiosht dhimtimen, që kur ti pësh në post, mos me rej njerëzit pa faj, me ditë se u dhem ka shumë pa faj njerëzit. A e kuptut? E ka në Allahet më shërofë, është e vërtet. Ka njerë thamë në Zotën to që ka njitë në përposta, nuk e kanë kalu këtë zhvillim të klasës, se nuk më kanë të kundër nuk ishim dhe rrushtu me popullatën, duke i godit e lëndu e duke i rejtë. Se me pasriju e nuk i kishtë dhe vëpru. Kjo është edukat e madhe, e lartë. Dhe se të dashët, kalu në nështu djetarë kam e punë. Kësa që ka thëri më më liku, më në menë, edhe kjo ka qenë kjo fjallë që ka thëmë. A shë? Nevoje për edukat, është ma e madhe shumë. Se sa me mësu shumë dituri. Ka thëri 20 vite ka marë edukat, 2 vite ka marë dituri i mësim. Ka thëmë si kështu, ka thëmë buka ka nevoj ma shumë mu, më nxesh, pa ka nevoj për kripë. Kripë në fund. E këpdut? A, nxeshja, gjela ka nevoj me netë, me hedhë ujë, a u vlu, a su vlu, a u djekë, a u shtepë, në fund kripën. A e këpdut? Torta në fund është dituria. Edukata. Edukata është e madhe. Bile, bile, para se me qënë zonë se të edhe një hoqë, kanë qiku hoqëa, a është edukatore mira jo. Se për ndushë nuk e kanë dorëzu. Si kur që e në unë e thëmë. Se të për juve kur linë thëmija, ku e qënë jo? Se të kur linë thëmija, t'ja gjithë doktorin e mirë. O doj, thëmije e vogël, të cëtë doktor e ke registru, edhe mundosh me gjithë mikur më të mirë, edhe kjo është asak. Pse, kujdesesh për shëndetin thëmijës. Mikur më të mirë. Që është më avancu me doktorin dhe ka përvoj eksperiencë të mirë. Shumë e verë. Dhe këllë e zgjedh dhe shkollën. Të cila shkollë për ta dërgoj? Kushti ka kodat më të mirë profesort? Shumë e verë. Mashallah. Gjedh dhe hoxhën edukatorin më të mirë. Kur kanë shku në të kaluan, dikush mësu të dhe një hoqë, para se mësu e kanë shiku kanë sjedhen, edukatën dhe moralin. Edhe duke put një hoqë me mësu dituri të hajtë, ajo hoqë e kishë vënu namazën se kishë falë. Kështë të pritë të falë namazën dhe vazhën e mësimet. Kër e kanë po hoqën të falë namazën me shpecimat ma, ka thënë subhanallah, kësë si pas ka raportet mirë me Zotin, si me nënë kimo da afroneve edukat edhe kanë e këdo për atina. A e këshybi na me këtë parametër, me të standarte. Këshereve të cilë e vërshmjore ndërgombe, të këtë cilë e hoqëve, të cilë edukatorve. Se familje e ndjekë sjetë se rota parë dhe masta. Dë e mos me gjithë. Si ko shonza, Imam Ahmeti ka posë më shumë se 5.000 nëzënës janë të bu në meqlisët e ti. 500 veta kanë shkrujt hadithet nga goja e Muhammedit. Pjesa dërbu se fisha kanë shiku se qëfar si edhe ka, qëfar gjesti ka, ashtë burimtar, ashtë i butë, ashtë i kanqëm, ashtë simpatikë,
është i biznesëm. Këto, shka ki brejna, ha, e nëzirja është. Andër dhe se të dhashtë, këre, edukat është shumë gjë e madhe, nuk është edhe, nuk është gjë e letë, është shumë e rëndësishëm. Mirësi dhe bereqetën, rezultatet, qëfar mirësi dhe qëfar frytë e sjellë, nëse ne edukojmë brezin tonë, rrethin tonë, me edukat dhe me sjellë. Rezultatet janë të shumëta, një, mas pakti, pregadit mi kuadrat, mirë, a? Që kjo kuadrë ka me ujtë një rol të rëndësishëm edhe konstruktiv, edhe në rrethin ku jeton edhe në shoqërinë. A dhe sikur të kena për shemb një rreth me edukat. A dhe be urnek bashkë, shembull bashkë. Këtë lakmojmë të pas pyesi pjesë e dënjë aktivitetit, e dënjë shoqërisë apo dënjë organizatë apo shoqatës. Ama pa edukat fare, pa edukat fare. Tash mund të më pashtu pyetja me thon dikush për juve, o xho, a be shkosh me dallimin mes kësaj edukatës dhe morale? Se dhe disa menojnë se janë të ngjashme, mirë po nuk janë të ngjashme. Ha, nuk janë bashkë të ngjashme. Se i dërguar e Allah ka thotë, bojit tu, liotem mi me mekeri me lakhlak, jam dërguar unë mesin juaj për t'i plotësu morale dhe vyrtytët më të larta. Qëka i ka përqelim të edukate dhe morale? Morali, ka thonë, dallimi mes morali dhe edukatët është se morali është adres e jashtëm, ha, që rëndon me komuniku me tjertë. Për shembull butësia. Ne përmend butësinë diktoj çfarë morale ki, edhe filloj me komunikim me ty. Është një sinjal i jashtëm. A edukata është diçka më burimore. Është diçka më thellshëm. Është karakteri i brendshëm. A e kupton çka është dallimi? Kështu unë për vete e perceptoj. Morale është sinjal i jashtëm. Adresë jashtëm. Ndërsa edukata diçka më burimore, karakteri i brendshëm. Norma pastaj duke ofrë komuniku për së afërti, normale, shfaq, enzirë dhe manifestohen. Dhe me duka ta është diqka ma e mrenën, nuk është e jashtën. Edhe Allah ka përmejnë kuran shumë shimbo. Nga duka ta është apo, thua duka ta se dhe më shme thonë edhe një fjallë për afërt etik. A? Jo rrësish një nga rëndësia e ma dhe kësë është e duka ta është përmejnë një e treta në shëriatin tonë. Një e treta. Po, jo rrësish ka norë, për shembull, normat dhe dispozitat gjithmonë i paraprin me edukat. A? Për shembull, ti ke disa sunete për më fund banjo, po para banjes ka etika. A? Futesh me komunë djath, e thuat lutjen, më pastaj ulesh, pastaj zhveshesh. Edukat, nëse më fol fare edukat kanë pas dhjetor se levet që na kurbonsimi. A do më tërku një prej edukatave? Një prej edukatave që kanë pas turpi, që është pjesë e edukatës, ka thonë njëri nga dhjetor të hershëm. Kur nuk e kam pa organin gjenital. Ma gje dhe, kur jam fru një qaj tem. Një një qëtër ka thoni misirini. Ndollë që une në ndër. Në ndër, a? Dukejtë rrugës në ndër. E shikoj një gruj që e ka marra me shiku. Që është e uaj, nuk është mahre. Kër mba qartë që është e uaj, e ullë qikimin. Në ndër. O, i bë një siren. Me arë me shiku u metin tash. Në shkandër shikojnë. Lajf shikojnë, ka hupe edukata. Andaj edukata është dukat. Edukata është dukat. Allah i ka përmenë kuran disa shembët e edukatës, kër i përshkur besim të artemi thët, wa ibadur rahmani ledhina jem shuna ala l'ardu hevne, wa idha khata bëhumë l'gjahiluna, qalu salama. Allah i përmenë robët, robët e Allah të mirë janë atë të cëtë, kër ecin e tokë, ecin me edukat më të mirë. Shembët në hecje, etik të ecime. Edhe qka, u edhe khata bu më lëgjahilu, kalu selama. Nëse ndullë dhe një gjahil, e provokon. A, kjo shka i thot, po që atë qoft, Allah u të më shirovt, Allah u të drejtovt, nuk e këthen, a? Me replik të kundur, jo. Këshëre, qëfarësi dhe të mave. U ka përbejnë Allah i më dhruar në Kuran shumë gjona të rëndësishme. Bile, bile, kër kam pyët Hasan e Basriju, në i kanë thonë, në të rego për edukatën më të lartë, ka thonë edukatën më e lartë i ka tre komponente. Një, për me hetu se dikush ka edukatë të avancuma më të lartë, kur në edukatës i ka tre komponente. Një, fiku fidit, këj një shumë feje, nëse një shenë një person e një fiku në fejes, këj ka edukatë lartë. Dë,
asketizë në këtë botë. Nuk lakmo shumë asket botës. Ashtë asket. Në kushlu shumë, ha? Merë dhe dunjoja shka i duhet. Edhe treta, e një hakun e Allahu Gjereshanu. Nuk e shpërfi lakin e Allahu. Qyki ka edukat edhe me Allahu, edhe me njerëzit, edhe me dunjoja. Ky është ai balanci më i mirë. Se kur prishit këj balanci, ma është ka botë. Ha? Kur prishit balanci. A ka turbulenta. Kur është infrastruktura me grupa, shka ndohë? Po ala ma thjesht, me ala një kështu një ilustrimat mirë. Ko jetë një aeroplan lartë në aerë, kur ka turbulenta, shka ndohë? A e to gjithë mund që ashtu me pas turbulenta të një jetën? Në pas një balancë, hakun e Zotit, e dunjas dhe ajretit, aja bëhat me edukatën më të lartë dhe më të mirë të mundshme. Andaj, edukata ka shi Zotit, edukata ka shi pejgamberit a.s. edhe edukata ka shi njerëzve. Kemi disa edukata dhe ka shi njerëzve. Ka shi prindërve, ka shi të afërme, të farefisit, ndaj mësuzve. Shënë edukata ndaj prindërve, nuk është sikur edukata ndaj njerëzve të rëndonët. Ka dalim, ha? Shumë ka dalim. Tepër dalim. Andet me pasë edukat. Edhe ndaj prenderve, edhe ndaj familjes, edhe ndaj fëmijëve, edhe ndaj miqve, edhe ndaj dostlarve. Do e mas. Për ndryshe, vlezit e dashme, njerëzit nuk shikon që ki dituri. Nëse të mungon edukata, njerëzit largohen. Ha? Nuk kanë simpati. Skan, pa tjetër. Dhe largohen maksimalisht. Tregova, ka thonë i dërgurë e Allah, një për e dhidhe që tregon ku del në shesht dhe në pa edukata, lejse mina me lem, ju gjellu kebirëna, o jarë hamësë gjirëna, o jarë li ulema una haka. Nuk është prej nejve, nuk është në radhe tonë, a i cili nuk i mabron të në vajtë, s'ka edukat dhe në vajtëve. Edhe nuk i mëshëron të veçlet, edhe nuk i adi hakon statusin ulemave. Ne i themi kjo me gjunë tonë, s'ka edukat ke. Këshore? Jo rasisht. Ibn Sirini ka thonë se djetarët e shumë se lefet jam sëshin edukatën fëmive edhe në zanë se para se mi jam su kanë diturin. Para se mësu, jam sëshin kanë edukatën. E përmenë edhe hadithin në Imam Buhariut me atë beduinin i cili kanë dërprej. Këshore për shabën, nëse duko, do më konë dukosh komandant i mirë. Po u konë ushtarin dëgjushëm, nuk ka shanë se më konë komandant i mirë. Vëzët e dashur. Edhe një nxënës, për marit o gjë mirë, pa u ka nxënës i mirë në dëgjushëm dhe respektuar, nuk ka shansa. Këtë kjo ka lidha në atë procedurën edukatës. Ha? Këtë është në procedurën edukatës. Andaj të gjithë tekset e shëriatit ja të shumëta që e pohojnë se pajisja e vetëvetës me etikë të bukur, me moral, fisnik, me sidhët të mirë dhe të dëvoqëm, janë karakteristikat dhe tiparët e pasuzve të islamit, se dituria është diamant. Më që morë në kurorën e qëriatit, mi por nuk mund të arijet për pas me pajisën dhe edukatën dhe etikën lartë metave dhe vezvesave dhe veseve të këshia. Edhe djetarët normal kanë bërë shumë, kanë përpilu në këtë aspekt, mësaroni, livën të tregua stolisë e këtimit të dituris, o është mirë të lezoni, të shvetoni. Ma dhe nëse mundi para dhe një hoqës, do t'jetë e lomaj mirë. Me të vërtet është një libër i bugur, i vogël, ama shumë është i bullokshëm i pasur. Ati të regonë formën, etika, se si du të me bëjtë Koranin, etika e nëzansit për amësusit, për në meqdisit, për fitimi diturijës, këtë që ka bëj me edukatë. Aje që në ka shtinë, do është edhe me furë për këtë temë, nëse përshemëll, shumica prindrit në kohën tonë, a në kohën përshemëll nga mos respekt e fëmijëve të vetë. Nuk burësh mund me një meqlis dhe të bim, vetëm se kime një me të madhe, që anë kohën me të madhe, prindrit. Fëmi ta nuk në ndëgjoj, nuk në respektoj, nuk monin leje kur dalim, a nuk e një falë të knaqur. E kjo e shtim neve dhe në ka motivu që të mojmi në lidhe me edukatër. Në edhe pëse kjo nuk mjaftorim dhe se të dashë, që kjo që ka thash një farë hyrje, letit e një fuj qëtu një të shërbej si motivim që pas këtyj seminarit, cilë nga juve me pas kukën, kukën e veqe, ej, dojë mos nuk ka mjë dhonë rëndësi, dhe mjë dhonë fokus kuna, mjë dhonë e etikës. Kjo ishte në pika qkurta në lidhe në përgjësi me etikën, lojt etikës, libe që kanë flasë djetartë,
pejgamberi Allahu që kanë manifestuar duke qenë karshi Zotit, më pas te sahabët karshi pejgamberi Allahut dhe nxënësit karshi mësuesit. Allahu na bëj nga të tillë. Allahu na stolist me edukatën më të lartë. Fillim karshi Allahut më dhëllon. Pastaj edukat karshi të dërguit i. Më pastaj karshi mësuesit tonë, xhallar tonë, prindërit tonë, edukatorët tonë. Pastaj nga çdo kush që s'e kanë përfituar madje në fund të vogël. E nëse ne investojme maksimalisht, t'jemi t'bindur se ka për t'na u këthy, është një regull, s'ka do t'korim, që do t'mjedhim, do t'korim. Ta dishe dhe më automatizën do t'thet anasjetës, fëmijit ka për t'na respektuar. Allah i ndëroft, Allah i shpërleft, walhamdulillahi, rabbil alemin.